Shqipërisë. Që të kërkosh dhe të zbulosh rastet tila, duhet gërmosh në qerthujt më të errët të kulturës nacionaliste, ku nuk ka asnjë kufi mes historisë dhe miteve, fakteve dhe paragjykimeve, dokumentave zyrtar dhe artikujve të porositur. Shqipëria nuk ka asnjë pretendim tjetër ndaj Greqisë përveç respektit reciprok, kujdesit reciprok për bashkombasit që jetojnë në të dy shtetet tona, marrëdhënieve reciproke të miqësisë dhe të fqinjësisë mirë. Dhe jo vetëm kaq. Shqipëria e sheh Greqinë si një partner të natyrshëm strategjik. Qoftë për çështjet për të zgjidhur mes nesh, qoftë sfidat e mëdha të kësaj epoke të re, mundësish po dhe kërcënimesh për Ballkanin, Europën, botën demokratike, ne i shohim si arsye madhore për të afruar më shumë, për të njohur më mirë, për të mos i bërë bisht asnjë nevoje për më shumë komunikim, për të gjetur zgjidhjet më të arsyeshme për dy palët, për të projektuar bashkërisht në të ardhmen, duke ushqyer pa ndërprerje besimin tek njëri tjetri dhe duke forcuar në çdo hap lidhjet me njëri tjetrin. E mbi të gjitha, ne besojmë se kompleksiteti i marrëdhënieve tona në këtë kohë sfidash lokale dhe globale nuk mund të jetë kurse si një shtysë për të mbytur në çdo lugë uji që sjell përditshmëria e politikës në oborrin e bashkëtetës sonë. Jo, ky kompleksitet duhet të jetë një nxitje e madhe që grekët dhe shqiptarët të binden përfundimisht dhe reciprokisht që fatet tona janë pandashme. Dhe ata të cilët marrin përsipër t'i përfaqësojnë shqiptarët dhe grekët të binden përfundimisht se nuk mund t'i gjejnë përgjigjet për të ardhmen tek e shkuara, por tek e sotmja e fateve të lidhura të grekëve të Shqipërisë me shqiptarët e Shqipërisë dhe të shqiptarët e Greqisë me grekët e Greqisë. Ju, vëllezër dhe motra, erdhët në këtë djep të civilizimit të vjetër të Greqisë lashtë për të ikur gërmadhave të regjimit komunist dhe mallkimit të tij të varfërisë më ekstreme. Ka përcyet malet, fjedët në përparqe, në përkisha, në përstola rrugësh, dollët pa dalë drita për të pritur në përsheshe, si kuajt në pazarin e gjithë gjallë, a fendikojt që ju merrnin për një punë të zezë krau. Gjakosët duart dhe dërmuat kurizin me punët më tronda. U përballët me gjithë farë shprejesh brutale të arrogancës së fqinjit pasur ndaj komshiut varfër. Bët nga 2-3 punë në ditën
që nuk mbaronte, duke zbutur urinë me një pjatë në ditë për të vënë më njanë lekët e dy vakteve të pangrëna. Por jetuat poshtrimin e fshesave të zeza të fund shekullit 20. Kur ju shkullin nga shpit me robat e trupit në përnat për t'ju deportuar në Shqipëri, si në një film të ri, një kohë shumë të vjetër, të shpërngulljeve me përdhun para arsve tan nga shpitë tyre në veriu në Greqisë. Shumë ndër ju ndërruat emrat që ju kishte vënë nëna dhe baba.